Për shëndetje, strukturat e drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit janë në përfundim të planifikimit të masave të sigurisë për zhvillimin e finales UEFA Conference League midis ekipeve të Romës, Itali dhe Feyenoordit, Holland, e cila do të zhvillohet në Tiranë më datën 25 maj 2022, ora 21:00 në Air Albania Stadium. Në këtë kuadër, policia e shtetit është në fazën përfundimtare të planifikimit të masave për mbarvajtjen e kësaj ndeshje sportive ndërkombëtare, si kompeticioni më i ri sportiv europian për klubet. Në vlerësim të detyrimeve ligjore që ajo ka, por edhe duke shfrytzuar përvojën pozitive për planifikimin, organizimin dhe menaxhimin e situatës së rendit dhe sigurisë publike gjatë zhvillimit të ndeshjeve ndërkombëtare të futbollit, mbështetur në legjislacionin ton, si dhe në kushtet dhe infrastrukturën që ofron Air Albania Stadium për sa i përket sigurisë, policia ka marrë masat për këtë ndeshje, por edhe për gjithë aktivitetet që do zhvillohen në vendin ton, duke filluar nga pikat e kalimit kufitar, në rrugkalimet e ekipeve të sport të dashësve të tyre, apo dhe për garantimin e rendit publik për qytetarët e tjerë në Tiranë, të cilët nuk kanë lidhje me këtë aktivitet sportiv. Paraprakisht, nga muaj i shkurt janë zhvilluar disa trajnime të drejtuesve të policisë së shtetit me përfaqësues të UEFA-s, ndërsa me Federatën Shqiptare të Futbollit, Ministrinë e Brendshme dhe aktorë të tjerë që kanë detyrime për të ofruar një qasje të integruar të sigurisë dhe të shërbimeve në ambientin sportiv ku do të zhvillohet kjo ndeshje futbolli, janë zhvilluar disa takime, e studiuar niveli i tifozërisë dhe zhvillimi historik i tyre për të dy skuadrat finaliste dhe është kërkuar rritja e nivelit profesional të drejtuesve të policisë për menaxhimin e shërbimeve, për strategjinë dhe taktikat e sjelljes ndaj tifozëve dhe mënyrën e ndërveprimit me ta. Në vlerësim të masave të sigurisë për përgatitjen e kësaj finaleje, si dhe në përmbushje të detyrimeve që rrjedhin nga direktivat e Këshillit të Evropës për shkëmbim të drejtpërdrejtë dhe të shpejtë informacionit ndërmjet strukturave të policisë me ato homologe të vendeve të tjera, me urdhër të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, në muajin prill 2022 në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, u ngrit pika kombëtare për shkëmbim informacionit për ndeshjen ndërkombëtare të futbollit në FIP, e cila nga dita e parë krijimit të saj është në komunikim dhe shkëmbim të vazhdueshëm të informacionit me në FIP-t jo vetëm të Italisë dhe të Hollandës, por edhe të vendeve të tjera fqinjë dhe ato europiane, për të marrë modelet më të mira të praktikës së policimit të ndeshjeve të futbollit me një dimension ndërkombëtar. Nga informacionet e deri tanishme, rezulton se do të ketë një pjesëmarrje të konsiderueshme sport të dashësish, që do të mbështesin skuadrat e tyre të futbollit për këtë finale, nga Italia dhe Holanda, të cilët do të vizitojnë Tiranën apo dhe qytete të tjera të vendit tonë. Këta sport të dashës do të udhtojnë drejt aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza Arinas, por dhe në aeroportet e Podgoricës dhe të Prishtinës, me avion linjash të rregullta dhe me charter nga aeroportet Nisës, një pjesë do të udhtojnë me traget nga bari drejt portit Durrësit dhe mëtej udhtimi i tyre do të bëhet me automjetet e transportit drejt Tiranës me rrugë toksore. Një pjesë e këtyre tifozëve kanë prenotuar hotele në Durrës dhe pritet të qëndrojnë atje në datën 24 dhe 25 maj 2022 për të zhvendosur me autobuza nga Durrësi në Tiranë. Masat veçanta janë parashikuar nga policia e shtetit për të qenë prezant për mbarvajtjen e aktiviteteve që do të zhvillojë Bashkia e Tiranës për pritjen e sportdashëve të dy ekipeve në dy fan zona, tek shëtitorja Murat Toptani për sportdashësit e ekipit Feyenoordit dhe në zonën e amfiteatrit në kodrat e liçenit artificial të Tiranës për sportdashësit e ekipit të Romës, por edhe në aktivitetin festiv që do të organizohet në sheshin Skënderbej. Lëvizja e sportdashësve të ekipit të futbollit të Feyenoordit drejt stadiumit do të bëhet e grupuar në këmb nga fanzona tek pedonaria Toptani përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit në rrugën Gjergj Filipi, ndërsa ajo e sportdashësve të ekipit të futbollit Romës drejt stadiumit do të bëhet e grupuar në këmb nga fanzona tek amfiteatri tek kodrat e liçenit artificial, sheshi Shopin, rruga Lek Dukagjiri. Masat e planifikuara nga policia e shtetit për këtë aktivitet të rëndësishëm konsistojnë në disa plane, si në eskortimin e ekipeve të futbollit të Romës dhe Feyenoordit
nga aeroporti i Rinasit në hotel, në stadium dhe në kthim, përsëri për në Rinas, eskortimin e personaliteteve të larta të UEFA-s dhe personalitete tjera shtetërore nga aeroporti i Rinasit në hotel dhe kthimin përsëri në Rinas, eskortimin e automjeteve me sportdashës të dy ekipeve të futbollit nga Rinasi dhe Durrësi në Tiranë dhe kthim, garantimin e rendit publik në dy fanzonat ku do të qëndrojnë një pjesë e mirë e sportdashëve të dy ekipeve gjatë lëvizjes së tyre nga fanzona në stadium dhe largimin në përfundim të ndeshjes, organizimin e pikave të kontrollit të sportdashëve para hyrjeve të stadiumit, mbështetjen e stewardëve gjatë kontrollit të sportdashëve para hyrjes në stadium, organizimin e shërbimeve për garantimin e rendit publik para, gjatë dhe pas përfundimit të ndeshjes së futbollit, jo vetëm pranë stadiumit, por dhe kontrollin e territorit në të gjithë qytetin e Tiranës. Sigurimin e rrugkalimeve të shërbimeve të emergjencës, menaxhimin e trafikut rrugor në qytetin e Tiranës para, gjatë dhe pas ndeshjes së futbollit e tjerë. Me qëllim garantimin e një mjedisi sa më të sigurt për sportdashësit e të dy ekipeve të futbollit, si dhe sigurimin e lëvizjes së tyre, policia e shtetit në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës do të marrë masa për kufizimin e lëvizjes së automjeteve në disa rrugë, duke filluar nga stadiumi deri në sheshin Skënderbej, në lindje deri në rrugën e Elbasanit dhe në perëndim deri në rrugën Sami Frashëri. Për të lehtësuar qarkullimin e automjeteve gjatë datës 24 dhe 25 maj 2022 në qytetin e Tiranës, policia e shtetit apelon dhe kërkon mirëkuptimin dhe bashkëpunimin e të gjithë qytetarëve me qëllim që të reduktojnë në maksimum përdorimin dhe qarkullimin me automjete gjatë këtyre dy ditëve. Nisur nga fakti se sportdashësit e dy ekipeve për të hyrë në stadium do të ndjekin itinerarin e përcaktuar më sipër, me qëllim shmangjen e konfuzionit në pikat e kontrollit organizuar nga policia e shtetit si dhe hyrjet në stadium, ju bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve të tjerë që kanë një bilet për këtë ndeshje të lëvizin në rrugën Papa Gjonpali II dhe në rrugën Dervish Hima për të drejtuar në stadium. Ndërsa qytetarët e tjerë që nuk kanë bilet për në stadium të mos frekuentojnë këtë zonë. Është rasti të kujtojmë qytetarët shqiptarë dhe të huaj se në bazë kodit penal të Republikës së Shqipërisë, veprimet e dhunshme në aktivitete sportive si hyrja në fushën e lojës gjatë kohës së zhvillimit të aktivitetit sportiv nga persona të paautorizuar përbën kundravajtje penale dhe dënohet me gjobë nga 50.000 deri në 100.000 lek, kur nga kjo vepër ka ardhur pengimi i zhvillimit normal të aktivitetit sportiv, dënohet me gjobë ose me burgim deri në 3 muaj. Hedhja e sendeve të forta në fushën e lojës ose mbi masën e njerëzve, mbajtja apo përdolimi lëndëve piroteknike, fishek zjare, plakadan, gjatë zhvillimit të një aktiviteti sportiv, dënohen me burgim nga 6 muaj deri në 3 vjet. Legjislacioni penal shqiptar konsideron vepër penale goditjen apo çdo vepër tjetër dhune të sportistit, të trajnerit, arbitrit, ndërmjetësit sportiv për shkak të veprimtarisë sportive nga persona jashtë kësaj veprimtarie, vepër penale që dënohet me burgim nga 1 deri në 3 vjet. Po kjo vepër kur kryhet në ambientet sportive më shumë se një herë apo nga drejtues apo antar të klubeve sportive dënohet me burgim nga 1 deri në 5 vjet. Strukturat e policisë së shtetit janë duke vlerësuar dhe përpunuar informacionet më të fundit lidhur me këtë aktivitet të rëndësishëm sportiv dhe në ditën në vijim do të komunikojmë edhe detajet të tjera nga plani i masave, si për numrin e punojësve të policisë që do të akvizohen, mënyrën e menaxhimit të tifozëve dhe të komunikimit me ta, si dhe çdo informacion tjetër që do të jetë i domosdoshëm për informimin e publikut dhe qytetarëve të Tiranës, por dhe të miqive që vinë nga Holanda dhe Italia, të cilët vinë me një qëllim për të mbështetur ekipet e tyre. Policia e shtetit kërkon mirëkuptimin e komunitetit qytetit Tiranës dhe të drejtuesve të automjeteve që të shmangin zonën ku zhvillohet aktiviteti sportiv, duke përdorur akse dhe drejtime të tjera lëvizje, pasi do të vlerësoj si një ndim mjaft e çmuar në mbarvajtjen dhe garantimin e masave të sigurisë. Në përfundim, falenderoj mediat për mbështetjen dhe siguroj qytetarët për gatishmërinë e plotë të strukturave të policisë së shtetit për të zbatuar me përpjekjeri të gjitha masat e planifikuara me qëllim sigurimin e rendit publik para, gjatë dhe pas zhvillimit të kësaj ndeshje, si dhe për një bashkëpunim efektiv me gjithë aktorët e tjerë
në ambientin sportiv ku do zhvillohet kjo finale futbolli. Faleminderit.